Shumë faleminderit. Më emocionuat shumë me këtë insertin. Faleminderit shumë. Si është kur të vjen një propozim dhe të përballet me një tjetër serial? Dua që nga ky moment, duke ditur merakun tënd për të qenë shumë e kujdesshme në propozimet që të bëjnë. A mund të rrëzohet era simbolikisht me një tjetër sukses, me një tjetër projekt? A e kishte jeni një sfidë për të ardhur ndryshe? Në fakt, unë nuk është se e kam patur ndonjëherë qëllim apo ambicie që të rrëzoj erën, edhe për të ngritur nëpërmjet një tjetrit të rrëzoj erën. Qëllimi im është që unë t'i bëj mirë të dyja. Por e kam bindje që çfarëdo lloj gjëje që unë të bëj, era do jetë për shumë arsye. Jo vetëm se ishte isha unë në ishte si thua seriali i parë, ishte diçka që përkohon ishin njerëzit ishin të uritur, ishte situata e atill që ajo goditi edhe pati një impakt të jashtëzakonshëm. Për më tepër pastaj duhet thënë që nuk ishin kaq shumë ekrane sa janë sot dhe nuk është se kishte shumë alternativa të cilat ekzistojnë sot. Po mirë, po edhe sot unë e pash teksa me Blu në përgatisni materialin, videot e njerëzve fati ishin shumë të klikuar, pra edhe në këtë kanë digitale, po, vazhdojnë ka një kërshëri. Vazhdojnë edhe unë shpesherë më bëjnë tag, sa herë që bëjnë videot, më bëjnë tag, madje kam nxjerr para të sa kohë është një video të cilën e kisha të harruar si skenë, edhe ndërkohë kur e kisha shkruar këtë që e pas kam harruar si skenë, ishin një lumë komentesh që se harrojme, neve edhim përmendësh pjesët e bëjmë këtë, bëjmë. Ajo ka mbetur, ka goditur, ka hyrë në histori. Njerëz de fate ka hyrë në histori. Me Erën, me Florin, me Lolën, me të gjithë personazhet e tjerë, ai si serial ka hyrë në histori dhe më vjen shumë keq që stopoi aty ku stopoi, sepse në qoftë se ai serial do kishte vazhduar, edhe rrjedha e kësaj industrie do ishte komplet gjë tjetër sot. Aq tepër të ndikuar nga Netflix që janë serialet me sezone, një sezon i ri për shembull Njerëz de fate do ishte një kërcëri e beson që e kanë diskutuar, e kanë folur, por deri tani është akoma në mendime, në ide konkrete, akoma nuk ka filluar që të jetë. Çfarë kërcërie. Ndoshta fizikisht nuk bashkohen dot të gjithë për shkak të emigracionit, për shkak disa personazhe janë larguar. Pjesa dërmuese janë. Po janë këtu. Pjesa dërmuese tani që janë. E mendoj dhe unë janë këtu. Po Ermal tha, unë do të bëj një serial të ri dhe ti më nxjini jetën akoma me Erën. Në fakt ajo di shumë mirë. Afër edhe emrin e personazhit të ri. Ajo e di shumë mirë se sa e dua Erën dhe mund ta zbuloj për publikun sa herë që flas me Enin, jam Era, është e vërtetë? Ermal Peçi, urdhro, o Era, qa po bën? Dhe Era, tani vjen si Eva. Në një serial i cili... Afër, Era, Eva... Do të vi shumë shpejt në ekran, do të duhet të komplimentojmë stafin, Dalinën dhe jo vetëm, unë e ndoqa pak burzën e dashurisë së madhe në premierën tuaj. Nuk kemi e parë ne serin e parë, se njerëzit u konfuzuan mos kemi parë në serin të parë, po ishte një dokumentar që të regonte punën e Snob. Të merë madhi për gjirimet, se kur je në gjirime thua o zotë sapun, kur mbarojnë pas taj? Jo, nuk kam thënë o zotë sapun. Me zore prisja që të vinte momenti që të kisha radhën për gjiruar, për të qënë pjesë në set të gjirimit. Dhe me thënë, ka qënë një fry me jarë zakonçme, mund mali bënd vetën, sepse ishte edhe periuda e pandemis, të shkëputëm shumë nga aktivitetet që neve dëshirojmë. Sepse ka nisu para pandemis e një para pas. Serit pilot që janë gjiruar, kam përshtypjen, kanë qënë shumë pran periudës e pandemis. Dhe me thënë, gati-gati në periud pandemie janë gjiruar. Pjesa tjetër përsta jo, por që unë e kisha me shumë dëshirë, me zërprisja që të mlajmëronin që kemi për të gjiruar. Për kundrazi nuk e kam thënë kur që jam lodhur dhe në përgjithësi nuk e them, kur jam në set të gjirimit, punoj me kënaqësi. E kam shumë, mbasi mbaron ti mund të ndiesh lodhjen, po nuk e mendoj asë njëherë për para kur hy që do lodhem apo jam e lodhur. Nuk dua ta mendoj lodhjen, se në qofë se mendoj këtë, nuk jam e fokusuar sa duhet ke ajo që duhet bëj. Po se more me qef, nuk del bukur gjëja. Kështu që... Ka pasur momente në backstage që nuk i dim, do një thurje këmbe, jo, për fatë të mirë, ka qenë seriali... Ka shkuar mrekullisht mirë çdo gjë në backstage. Çdo gjë, me të gjithë aktorët. Ne jemi mësuar me Erën e mirë, por bërë krasime tani, Eva është mami një personajë, mund t'i themi disa info flash për personajë, po. Disa të vogla. Sa të futur në lëkur, ja për zbuluar. Jo, se the Erën e mirë, edhe Eva e mirë është, nuk është... A, okej, mirë, ja, një provokimi imi, zori edhe Evën e mirë. Po, është mamaja një personajë, është një personajë që është jashtë kornizave, është një personazh i lirë, që ka gjetur paqen me veten e saj, bën atë që ndjen, atë që dëshiron, por që sigurisht këta personazhe që pranojnë atë që kërkojnë ke vetja, bëjnë atë që ndjen dhe bëjnë atë që dëshirojnë, kanë edhe
përplasje të erë pasershme, I kanë disa kontradita, por që s'po zbuloj më shumë, sepse... Mendon që do t'jetë trajtimi një realiteti, si që është I Shqipëris, një patent suksesi, vim nga njërëz e fatë dhe që ditë shumë një rishtë tematika, po dhe ma isa kuptuam në premier, po ashtu dhe gjare të jetës e përtiqme janë pjesë e snobit. Gjëja e bukur e kësaj është që ndërthurën dy breza, ndërthurën dy shtresa, I pasur I varfër, rinia, do me thënë duhet theksuar që kjo është një serial për të rinjt, dhe duke qënë se përbalen këto moshat të ndryshme, këtu është edhe bukura dhe kryojnë edhe shumë rrethana, edhe shumë situata, edhe shumë intriga, po themi, gjëra që është një loj shkak pasoj, shkaktar, po themi, janë prindrit dhe pasojën e kanë fëmijët. Edhe kjo lidhja e shkakut pasojës dhe përballja e të dyve me njëri tjetrin, akuzat që kanë kundrejt njëri tjetrit, krijon edhe ato situatat edhe krijon gjërat interesante që ka ky serial. Domethënë janë shumë personazhe që në rrethana të ndryshme, në situata të ndryshme, me histori të ndryshme, me ngjarje të ndryshme bëhen bashk diku, përplasen diku. Tani në këtë shoqëri shqiptare edhe artistike ka her pasere snobizëm. Ne jemi elita, ne jemi ajka, nuk përzihemi me të tjerët. Ka her pasere edhe një snobizëm I politik që unë kam konsideruar idiote që artistët e mëdhenj nuk përzihen me këtë të rinë se ne jemi elitar. Ndërkohë pas që te ky serial artistët e vërtet, si që e ti, por edhe shumë personajet e tjerë që I përshëndesim, janë me një kast krejtësisht të panjohur, por që nesër ndoshta do të jenë e ardhmja e kinemas apo e serialeve dhe ne ju urojmë. Këto barira në mendjen tënde s'kanë ekzistuar kur, nëse të tëftojnë më së shumti të josh skenari, produksioni, pa diskutim, përballja e kastit është gjëja që të shqetëson? Kjo është, do me thënë, të mendosh këtë është gjëja më absurde që mendohet, tani jemi realist në Shqipëri, ka këto... Unë nuk e mendoj, mua më duket absurditet, sepse unë kam qënë vetë re, dhe kam luajtur me aktor profesionist. Kështu që të gjithë nga ne, edhe ata që mund ta mendojnë sot, kanë qenë në një pikë të tillë dhe mua më duket absurditet ta mendoj këtë gjë. Përkundrazi, I dua shumë, I uroj më të mirën. Ka një snobizëm ndaj të rinjve aktor apo është jo, kjo bariera? Jo, nuk ka lidhje fare. Të paktën këtu ke pjesa ime apo te pjesa e serialit, përkundër, po një pjesë të tyre I kanë patur student vet, kush do ti studentët, për shumë Violeta një pjesë I ka patur student që luan rolin e Lilit, I ka patur student që I ka punuar vet me ta, si mund tjetë ajo kundrejt tyre, absolutisht jo, do me thënë, me të gjithë personajet e tjerë, po themi aktorët profesionist nuk ka egzistuar, për kundra zi ka qenë një frym shumë e mirë, jemi përpjek me ndimu sa të kemi mundësit, gjithë se cili nga ne, Po, jemi ndjerë shumë mirë, unë për vete, me zërë prisja ti isha mes tyre, se më duke vetja 20 vjeqë. I duket, ne jemi të gjithë duke varë mëndjen sa vjeqë e vajti ishte I kanë një të shka që mirë. Jemi të gjithë duke varë mëndjen, ne duke me thënë në nëzë edhe ju, sa me fatë është a I genë si fuga. E po mirë, ja e thash unë me zëtë lartë, po të gjithë janë duke thënë edhe në nëzë. Eni Jani, nga njërëz dhe fatë dhe snob thuet në titra, por mendoj që jemi në një moment të rëndësishëm të kinemaz dhe ekranit shqiptar, janë duke u bërë disa seriale, është Ninar në RTSH, një snobi, është Hoti Ermalit, pa. Një moment që më në fund, nuk e di çfarë ndodhi, çfarë energjie ishte në univers, apo në ajër këtu në Shqipëri, që vendosën të bëjnë këtë gjë. Më në fund, kjo I shërben edhe komunitetit, po qoftë edhe pjesës së Shqipërisë për të përfaqësuar denjësisht, sepse kemi patur filma, po kanë qenë shumë sporadik, kuptohet në vështirësitë e tyre me buxhete shumë të vogla, thjesht nga dëshira e mirë për ta bërë gjën dhe gjërat janë bërë. Unë e kam thënë edhe më parë, unë punoj në një institucion tek në RTSH dhe kam thënë që një nga gjërat që duhet bëjë RTSH-ja patjetër janë investoj këtë drejt. Pa diskutim serialet dhe kjo është një mangësi që RTSH-ja e ka. Siç bën në rajin italian, çdo ent publik. Por edhe televizionet private nuk kam pse ta frenonin veten nga kjo gjë. Dhe po ta shikosh, neve më në fund RTSH-ja ka një bashkëprodhim të serialit Nina me Dardan Studion që kam bërë serialin Nina. Por këto serialet e tjera Hoti apo edhe Snob janë prodhime që janë bërë me sforcë, me mundim, me gjetje të financimit dhe nuk është se investojnë televizionet për ta bërë situata pandemike që buxhetet pastaj kanë qenë diskutuese. Këto iniciativa dhe janë për tu përgëzuar edhe Dalina dhe Ermali edhe kushdo tjetër që merr përsipër për ta bërë një gjë të tillë.
sepse mendoj që këto do fillojnë do të vënë në lëvizje. Do të thonë treni do fillojë të tërheqi, do fillojë të heci dhe mendoj që kjo është një gjë shumë e mirë që po nis diçka. Dhe mendoj që po. Mendoj që është një epokë e re, po nis diçka e re dhe mendoj të mos ndalojmë më, po nis për të mos ndaluar më kam përshtypjen. Kështu që ju jeni në fund ata që vendosni dhe i shikoni, besoj të gjithë kanë kureshti, a do t'ja dalim të largojmë publikun nga turqit, nga seriale turke? Diskutimi i madh në Shqipëri është bërë sa e mira do ishte të kishim seriale turke në jetën tonë. Unë uroj të vinë një ditë që turqit blejnë seriale tona. Ah, sa më pëlqen. Uroj shumë. Fantastik. Dhe mund të ndodhi edhe me snobin. Mos qesh. Ta shesim në Turqi, jo, më pëlqen shumë ideja. Ja ta mbaj. Ja kshamblar, hajde na i vini. Të gjithë neve që do përkthehemi në Turqi. Turqisht, imagjinoj sa e bukur do të ishte. Do ishte fantastik. Se mendoj keni shumë misione. Unë mendoj që do të shkojmë më larg, mos të mbetem këtu në Turqi. Jam për standarde akoma dhe për mututje, por meqense të më diskutove serialin turk, po themi mund të vi momenti që ta bletë turku. Nisën telenovelat meksikane, pastaj ato braziliane, seriale turke në kulmin e vet dhe tani që nuk ka asnjë gjë të keqe të bëjnë shkëmbime të tilla. Aq më tepër që pastaj do duhet ta meni një qider në telefon se është e famshme në Turqi dhe ajo nuk do të më vinte, por këtë do e bëje kurse me. Sigurisht e di që unë nuk e bëj këtë. Genci çfarë tha? Për çfarë? Do të jem në një serial. Unë e di që ti e ke pikë referimi, gjithmonë vendimarrje të ndani bashkë, diskutoni bashkë, një profesor i nderuar, një rizëmre, ishte pro Enit në një serial? Pa diskutim, po. Asë nuk e ka menduar ndo njëherë që... Genë si thotë, në qëfë se ti mendon të pëlqen dhe ti mendon që të bën mirë ty, absolutisht po. Ka në një ndryshim Eni nga filmi, gjithmonë thuet, o do bësh teatrin, do bësh film, o do bësh film, o do bësh serial. Jo. Ka diferenca që ne si kuptojmë si amator, apo thjesht janë diferenca ndërmjet teatrit apo filmit, po thua? Teatrit dhe filmit, okay, po flas film dhe serial apo është pothuajse e njëjta gjë, nuk kanë ndryshim. Po zgjatja është okay, në film gjërat janë më të përmbledhura, skenari është më i përmbledhur, skenat janë të caktuar ato që janë. Kurse seriali mund vinë një moment që të nesmen të jetë shkruar edhe një skenë plus edhe ti je detyruar që të ndjekësh. Këto mund të jenë ndryshime, po nuk është se është një ndryshim i jashtëzakonshëm se nëse edhe nëse do të vinë një skenë plus, është brenda rrjetës së personazhit dhe analizës që ti i ke bërë personazhit. Kështu që nuk mendoj që ka ndonjë ndryshim të jashtëzakonshëm seriali me filmin. Okay. Gana Profesionale si aktore. Snob apo jo, Eni Jani, kam një intervist të shkurtër, pasër do të shkojmë tek melodit e jetës, pasta kemi një loj, gjdo bësh Ermal Peçi se të griva, o Enit kanë gjanë, se gjdo bëjmë e dimne. Intervista e parë është Snob apo jo, Eni Jani, ma shkëshloni edhe me strish, Snob apo jo, Eni Jani. A thua shpesh, unë jam Eni Jani dhe s'ka të dytë si unë? Tani, duhet përgjigjen për snob, apo të vërtetën? Kjo është i leja. Kjo është i leja. Jo, nuk e thënë. Nuk e ke thënë? Jo. Okej. I ke thënë vetes, duhet të abërtisje më shumë karjerën të ndë? Në momentet caktuara, po. Kur përballem për shembull me gjëra që mund të jem përballë me njerëz që nuk është se kam bërë ndonjë gjë dhe e shesin gjën për jashtëzakonisht madhe dhe i merr hov apo bën krijon një lloj përhapje mediatike, atëherë them po. Them po që duhet të kisha bërtitur më fort. Në fakt ti je edhe në regji, edhe në autorsi, edhe në krye të projekteve televizive, jemi në kohën ku çdo kush mund të bëhet i famshëm në këtë vendeni, si e gjykon? Dhe çfarë është fama? Fare çfarë zgjedh njeriu? Çfarë është fama për ty? Unë e kisha as, domethënë janë disa njerëz që punojnë dhe puna i bën të famshëm dhe nuk e kam qëllim që të jenë të famshëm dhe janë disa njerëz që luftojnë për të qenë të famshëm. Unë hy tek ata njerëz që nuk kam tendencën të nuk e bëj gjën se dua të jem e famshme, e bëj gjën se gjëja më kënaq, më bën të ndihem mirë me veten, mendoj që shërbej me atë gjë që bëj dhe si rrjedhoj mbase mund të vijë fama. Okej, okay, për cilin moment artistik Eni Jani mendon se ka merituar shumë më shumë? Zdi ta them të. Okej. Okay. Mendon se për të mbjetuar në treg duhet të mbivlerësohesh, të jesh snob Eni Jani? Në ditët e sotme që jetojmë, po, por unë nuk e kam këtë zgjedhje. Po, sa gabim e që bën. E di, po ndije më mirë me këtë. Duke unë po të them ty, disa gjëra, disa gjëra, për disa gjëra po them, ka patur momente që unë e them, por
janë gjëra që unë nuk i bëj dot me sforcë për dal jashtë natyrës time. Ndjek gjithmonë atë që më bën të ndihem mirë, që jam rahat me veten. A ka personazhe të filmit apo teatrit që janë pivlerësuar Eni Jani në Shqipëri? Shumë snobista për asgjë. Po, ka. Emra s'të përmend. Okej. Dëgjoso bëj regji dhe ekran Ermal tani. Ja jap të VSH-s të lajmim, s'ta jap ty. Yes, ka lidhje. Do ta kisha thënë as sekundi, as në RTSH. Çfarë do doje të thoni gjithmonë për Eni Janin? E ke menduar dhe thua po, ai Ermal Peçi duhet ta thotë të gjë për mua. Edi si është puna kënaqem kur i dëgjoj, po nuk ka rëndësi që të them duhet të më thuash ta apo duhet më thuash atë. Mua më pëlqen që njerëzit thonë atë që mendojnë për mua dhe i buron natyrshëm. Raportet mes kolegëve dhe Eni Jani mund të jenë miqësi e vërtet apo kjo është pothuajse pamundur? Jo, jo, patjetër që po, mund të jenë miqësi. Keti miq aktor? Kam, po. Kush jam? Lulzim Zeqa, Riona Kakeli, Genci Fuga. Dhe të fundit ta e ka marrë pak për burrë, po s'ka gjë. Kam po, kam miq, po. Mbase mund mos jem Eglantina Cenon, mbase mund mos jem që mund të rrim gjej drek dark sepse rutina e punës na shkëput të gjithëve këto, por që kur takoj rrim me kënaqësi dhe e bëj me kënaqësi të takohem me ta. A kancionuar punën tënde me pa të drejtë Eni Jani? O, ka patur raste po. E çfarë i them atyre njerëzve që tani na shohin edhe thonë? Asnjë gjë, unë heci përpara, nuk kam pse ti them, nëse do merresha me ta do t'i vlerësoja. U servir të ftohtë hakmarrjen? Nuk hakmarrën. Eni fal apo nuk harron? Fal. Çfarë shoqë është Eni Jani? Nuk harroj, por fal. Çfarë shoqë je? Shoqë e mirë, e sinqert dhe e drejtë. Do e kishe shoqë Eni Janin? Po. Thua, më fal. E thua, apo e shfaq me veprime? Ama për ta thënë pak vështirë. Jo, nuk më vjen turp ta thënë. Jo? Jo. Kërkon shpesh, ndjes? Kur e ndjej që kam bërë gabim, po. Nuk ka lidhje tani shpesh, apo varet nga momenti. Çfarë do bëje gjithmonë pa u menduar? Edhe nga personi, se mund të jenë persona që nuk ja the me fjalë, po ja bëj me veprim. Ka të bëj personi, raporti që ke me të, çfarë situatë është. Çfarë do bëje gjithmonë pa u menduar dy herë për Genci Fugën, profesor? Always, ndoshta. Në që kuptim? Në shumë kuptime, ka për ku të duash. Qëfar do bëje gjithmonë pa u menduar dy herë për Genci? Do interpretoja me të, do luaja me të. Always? Ok, në që se do nabi. E ke që anë që nuk është se kemi padu shpesh propozime, kanë që në të ralla, po do t'i bëja gjithmonë me kënajsime. Pse nuk ju kanë parë bashkë? E ke menduar ndo njerë? Mos jeni grinda veci dhe dy bure grua në një set? Po jemi, unë për shumull jam pak. Me thëmë drejtë. Jo, e vërtet? E vërtet. Në sensin e, se ka momente që shiko ta shikosh këtë, ta bësh të, dhe unë dhe mos në dërjo, është rolim, e bëj vetë, nuk kam nevoj, të më thënë gjyra të kësaj natyre. Gjithmonë në ekran, ata që janë në raporte familjare, shesin se shumë e thjeshtë. Unë e kam nukuar shumë të sikletshme të jesh me grua në një set apo në një emision. Nëse do ta kisha unë bashkëprezentuese, për shembull, unë se prezantim mund të bëja. Po ti e ke në një film. Gjithmonë kaq vaj shumë gjëra kur janë në një film je në situata dhe në raporte të tjera dhe ti nuk e shikon si Genci, ti e shikon si X-in që po interpreton si personazhin. Dhe kjo është fani në kuptimin që je në një situatë dhe një mjedis që mund mos t'jesh në jetën e përditshme dhe këtë mundësi ti ta jep edhe teatri, ta jep edhe filmi, që ti mund të bësh gjëra që janë jashtë kornizave të tua si Eni apo si Genci dhe kjo është shumë fantastike. Mirë profesor, të përshëndesim, të kemi përmendur aq herë sot profesor, më vjen keq. Lemza, po duhet të jetë në prova, nuk e di më shikon apo jo, po. Nëse do të ishte një serial për Eni Janin, cila aktore shqiptare mund ta qante Eni Janin? E ke menduar ndonjëherë? Jo. Ne mos ma bëj këtë pyetje se nuk di çfarë të thotë. Po mirë se nuk është vetëm duhet të ndroj jetë të bëjmë film për dikë. Ka personazhe të gjallë që kanë filma dhe seriale për ta. Po se di, ami, herët për ta thënë. E mirë, në rregull. Kur më intervistosh pasi ke bërë fansë në Turqi, po. Atëherë do të ta shih. Po pse thua në Turqi pse nuk thua në Netflix për shemb? Ku? Në Netflix, të shkojmë në Netflix. Po atëherë do më hapësh fare telefonin. Do të shkojmë në Netflix. S'ka nevojë të shkoj fare se e bëjmë këtu Netflix të Albania. Më thua do tani tre gjërat që do që njerëzit gjithmonë të përmendin krahas Eni Janit. Pra kur thon Eni Janit, të thon 1, 2, 3, vetëm tre gjëra. Dani mos u bëj kaq e mirë. Do jo, nuk është çështja për ty. Jo, si the, po pse? Po thua, po shikon që është e vështirë. Do të të veshoj ti the mund. Tre gjëra për Eni Janin.
3, 1, 2, 3. Të knaqim kur të shohim. Okej. Në jo në jetë, në ekran. 2. Më ka pëlqyer shumë ky roli yt në teatr. 3. Je shumë pozitive. Ashtu dhe. Kaq. E lam edhe mori një kështu, një frymëmarrje Ermal, mos e vazhdo me këtë model se sa të futet publiciteti. I më është larguar nga kjo jetë, nuk është më. Dhe sa herë dëgjoj këtë këngë, më kujtohet i më. Dhe këtë këngë më ka kujtuar edhe kur ajo ishte në këtë jetë. Sepse e donte jashtëmasë këngëtarin Bobin. Edhe këtë këngë jashtëzakonisht e donte shumë, po shumë. Edhe sa herë që se unë sa herë kthesha nga shkolla e çoja te MTV Music World e këto të këto tipike. Edhe dëgjoja dhe sa herë fillonte kjo këngë ajo e shijonte, e shoqëronte bashkë me mua se unë kërceja. Përgjithsisht e ti e di këtë pjesën. Madje në fakt ne duhet kishim bërë diçka me kërcimin të dy, sepse kemi qenë të dy pjesë të ensit. Edhe kërcenim të dyja bashkë këtë gjë, se kërcen e pëlqente jashtëmasë shumë këtë këngë. Tani duket shumë ironike edhe unë po ashtu e kam një humbje në jetë, po thuhet e ndoshta edhe ndjejmë që kur nuk i kemi edhe gjërat më të vogla që kemi kaluar i përjetoj me shumë dashuri, çfarë të mungon të mërësisht aj shumë nga mami? Aroma, e saj, edhe busqeshja. Okej, okay. E kam aj shumë gjanë e një janin, saj që nuk dua ta përlot, mos u afro, Anderson, më në plan, se është e mire edhe pa lot fare, shkojmë të kënga e dytë dhe është kjo, të respektova. E dyta! Ska dënimi gjimnazit, dhe e shijoja ka shumë këto këngë hitet e asaj kohë. Kur ke bërë gjimnazin ti jeni? Kur apo ku? Ku, ku? Unë e kam nisur tek Petronini dhe e kam përfunduar te Besnik Sykja, histori e gjatë kjo, po më mirë mos të hyjmë kësaj. Po, e konsideron veten më shumë Petroninca apo nga Besniku? Apo të dyja ka qenë? Pa rëndësi ka për mua Petroninca apo jo, nga që ka qenë atyre ky snobizmi për të shkuar prapë te snobi, unë jam samist për shembull, unë kam samist, nuk bonet nga Petronini. Jo, e kam shiju pa fund këto, kanë qenë disa hite, dhe më kujton shumë Festival Bar të kjo kënga, e ndiqja pa fund. Njërë një javë që jepej që ishin të ftuar të gjithë hitet e momentit, kur dilte korona, që kërcente. Bëshe nami. Por çfarë adoleshente ka qenë Eni Jani? Nuk është ka qenë mira po ke thyer ca gjëra të. Jo, nuk kam qenë rebele, kam qenë thyer rregulla. Jo, tani kam thyer në rregull të vogël kështu të po. Për shembull, liam simin për shembull, edhe ikim. E vogël shumë. Po këto kishim ne di mos e krahaso me kohën sot, me kohën sot, çfarë kishim ne në atë kohë? Kto ishin, lëndja e simit ishte okej, e kam lënë. Okej, okay, mirë. Kënga tjetër e Eni Janit është kjo. Është melodia e themi e Sardit, Pushtet, është në YouTube edhe është një nga këngët e tij më fantastike, por nga ana tjetër është refreni, melodia soundtrack thuhet në anën ndërkombëtare, me që do shkojmë andej jashtë shtetit, tha. Ne kemi unë këtë kohë kam jetuar me këtë këngë, edhe të, që të them një unë nuk e kisha dëgjuar më parë këtë si këngë, dhe në momentin që kam qenë pjesë e Snobit, kam rënë në kontakt edhe me këngën dhe kam shijuar jashtëmasë shumë dhe shumë e bukur, edhe e dëgjoj pothuajse për ditë. Dhe është kthyer refren dhe besoj për publikun do të jetë direkt. Oh, filloi Snobi, është një moment që e lidh muzikën edhe shumë bukur me serialin. Të punosh me Dalinën, kam parë shumë statuse dhe shkrime interesante që kanë konsideruar avantgard punën me të me serialin. Për ty si ka qenë Dalina në përballjen profesioniste? Është era e parë që punon me Dalinën? Po, është era e parë. Dalina është profesioniste. Di të bëjë ndarjen shumë mirë midis aktorëve profesionistë dhe aktorëve të rinj. Dhe duke qenë kaq profesioniste, ajo ka ditur të ruajë sensin e masës deri ku duhet të ketë, dhe më thënë, deri ku është e pranushme që ajo ka të ketë të drejtën e saj si skenariste për të folur për personajin, për karakterin e të tash, dhe pjesën ku i takon aktorit për të marrë me personajin, dhe këtë ja kam vlerësuar shumë. Ti e ke fajnë. Jo, jo. Kjo është një këngë e jona që në shëqëron, do më thënë që në herët ne të dyve, dhe është një këngë që neve sa erë na i petë mundësia e digjojmë dhe e shijojmë, sepse na kujtonë ato momente tona të parat. Sa vite u bëtë bashkë? 15 martuar. Shto edhe njojet, besoj? Dhe i ke 17 vjetë. Kam fluturuar jeni, apo?
se duke që 17 vjetë me një grua të me. Nëse thuet kam fluturuar, varet qarë konotacionit të ndëllon dhe si meret, por i kam shijuar. I ke shijuar? Kemi shijuar, po. Gocat, me zi po e presin mami në snop, apo ato kanë qënë brënda gjë? Ajri është e vogël. Ajo knaqet kur shikon në Stina është më e rritur, kupton më shumë, i shijon ato që shikon, ndihet mirë, i bëhet qefi kështu, po është natyrë që nuk e shpreh, nuk e thot. Kurse Ajri është natyrë që i shpreh më shumë gjëra. Ti ke projektuar gjithmonë ato në ekran, në art, në kinema, po le të bëjnë çfarë duan Ermal. Jo, bëjnë çfarë duan. Do merren me artin se kam dëshirë që të edukohen me muzikë të mirë, me shije të mirë, me artin. Pra vendimarrja, vendimarrja është e tyre. Pa patjetër që do merren dhe do Stina për shembull ka luajtur në shfaqje për fëmijë, sepse jam e bindur për këtë që teatri të bën njëri më të mirë, të bën njëri më të mençur, të bën më të thellon më shumë, të bën të mendosh, të japësh përgjigje disa pseve dhe në momentin që ti je përgjigje disa pseve, kërkon dhe fillon njefë dhe vetën tënde, të bën njëri më të mirë, më tolerant, më të gjërë. Thuhet që fëmijët e vipave, personazheve të njohur, her pas here persekutohen ose paragjykohen. Në momentin që hyn në të njëjtën fushë, po, sepse thonë që ti e ke menduar që do thonë se kjo është vajza e Enit apo e Kencit, kanë më shumë favorite. Nëse Stina ose Ajri do kenë talent, nuk do më bëhet bon fare se çfarë do thonë. Ato të ndjekin rrugën e tyre, të kalojnë, sepse vajzat e mia do i kalojnë kufit, nëse do kenë talente, kështu që nuk e mendoj fare. Nuk qëndrojmë fare në këto perceptime të vajza. Fare nuk ngec, sidomos ke vajzat, pastaj jam kështu, nuk le të thon çfarë të duan. Le të thon ç'të duan, ama nuk e morën vesh kush është më romantik, Eni apo profesori, me që për një çast më dali zemra se ti e nisë, unë s'dija gjë. Të dy jemi, po sigurisht unë jam më romantik. Shëndet, mirë. Okej, e fundit, e dëgjojmë pak tani. Do të thon për mua është familje, përkthehet familje. Familje kur kam qenë fëmijë, që kam qenë me prindrit e mi, me motrën, me vllajën, dhe familje këtu ku jam, që kam ngritur polezën time, me gencin, me vajzat, por kjo ka dhe një gjë shumë të bukur, sepse ne kemi patur në celular këtë si melodi, dhe genci shpeshere vinte edhe si alarm për të zgjuar, O zotë ta shqiptare kanë bërë këtë gjënë. Jo, mua më pëlqenë, sepse më kujtonë Stinën të vogël, flas me muaj, Ajo e shijon të jashtë masë, sa herë që digjon të këtë këngë, ishte këshu në ato entuziasmojë dhe kishte në ato reagimet e veta, dhe tani përveç asaj pjesës që përfajson vetë kënga në vetë vete, zëri, vaqës, ajo që transmeton, ajo që përcillet në përmjet tekstit këngës, më kujtojnë edhe ato reagimet e Stinës të vogël, dhe neve ja vinim qëllimisht, sepse ndjenim që ajo donte dhe shijon të shumë si këngë. Për ta përfunduar, faleminderit regjia për melodit, je meraklie si mami ku po i rizë gocat? Po. Është një refren që ju vjen të dyve? Po. Ka momentet të caktuara, sidomos kur shikoj kronika lajmesh, që them, o zot, ku po i rrisë gocat. Mirë. Tani do të thyem komplet energjin, dinamikën, se njim një kaq të emër dhe të mirë, po ajo është një mistrecë me batutat edhe me busjeshen e saj, të lutem, të ka blerë një palë kufje, t'i gëzosh, do t'i vendosësh pak në vesh. Dhe me që e një nga aktoret më të mira që kemi, do më lexosh buzët për fjalët e urta. Ti do të kesh muzikë dhe do gjesh fjalën e urta. Po më dalëm dhe pa muzikë. Jo, po ide s'ka këtu. Do më thënë, Ermal, po ajo të këtheu përgjigje, po pritëta se s'ka muzikë. E... Tani ka muzikë. Fjalët e urtë. Okej. Kush ha shumë, i del për hundë. Kush ha shumë, i del për hundë. I del, i del, i del për hund. I del për hund. Për hund? Ua, 1-0 për Enin, 1-0, ndalo e konë, 1-0 për Eni Jani, 1-0, po. E që fitohë nështë? Nuk po bënile, do të atëm duratë në fund, po bënë keqë. Do me thë nuk është pa... Jo, është me bereqetë këmua betë. Fjala e dytë e urtë është. Besove... Bëre mirë, zbesove, ca më mirë. E bën mirë se bën mirë, fjalën e parë se mora vesh. Besove, besove. Besove, bëre mirë. Besove, bëje mirë. Zbesove, ca më mirë. Se bën mirë. Ca më mirë. E bën mirë, se bën... Dhe më mirë. Ca më mirë. Se bën mirë. Ca më mirë. Ca më mirë. Ej, 2-0! Shprej jashtë!
besove bërë mirë, besove ta më mirë. O zot, vazhdojmë. Shumë e thjeshtë. Njeriu pa shok, si muri pa tok. Tani, ajo është e thjesht dhe ti e bënd vështirë, lezoj pra mirë. Lezoj mirë. Mua zëri mos më ngri. Njeriu pa shok. Trim shok? Njeriu pa shok. Pa shok. Njeriu. Njeriu. Njeriu me shok? Pa shok. Pa shok. Pa shok. Njeriu me shok si? Jo, njeriu pa shok si muriu pa tok. Njeriu pa shok si? Muri. Burri. Njeriu pa shok si? Burri. Burri. Pun. Burri. Pun. Burri. Burri. Muri. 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 Si muri pa? Si muri pa tok. Pa tok. Bravo! Bravo! Ej, ej, po jam unë shumë i stretë, nuk ka faj, nuk ka faj, sa bëra unë lëmsh, e fundit pare mbyllim. Po e keni gjetur këtë. Teneqe e prishur, ka zë të gërvishur. Teneqe. Teneqe e prishur. Me? E prishur. Teneqe e prishur. Ka zë të gërvishur. E fishkur. Teneqe e prishur. Teneqe e prishur. Ka zë të gërvishur. Si? Ka zë. Ka zë. Ka së. Ka zë. Kashtë. Ka zë. Kashtë. Ka zë. Kashtë e fishkur. Ka zë e gërvishur. Edhe një. Teneqe e prishur. Po. Ka zë të gërvishur. Rastë të gërvishur. Stop! Le të humbi njëri një janë. Ka zë të gërvishur. E, po duar trokitje. Ti nuk artikulon mirë. Duar trokitje për Eni Janin, duar trokitje. E, va, zërë ishte. Jemi drejt për drejt në telekuic në apqyrën e argëtimit, ju keni telefonuar, por kjo zotë thotë që edhe tani në Koreale nuk mund t'i bini numri telefonit, po pa tjetër, linjat janë gati, marsi, gocat janë aty për t'ju pritur dhe për t'komunikuar së bashku. Kemi për cilë Eni Janin që i kemi shumë gjanë, telefonata e parë është gati. Alo, përshëndetje! Përshëndetje! Si je, me kë po flasë? Me Adrian nga Erseka. Erseka, kolonja në studio, më gjeni duar trokitje për kolonjën. Adriana, si je? Si e kam kolonjën? O, shumë, shumë mirë. A keni bërë një qik gati ato petkat, që janë ato brumra tipike? Si? Të tëra e keni bërë me petkat, me turshi tani dhe pastërmaja ashtë. Turshia po, po edhe roshnicat më duket. I ke bërë roshnicat gati. Roshnica, qorbë. Të lutem, kur do nga qitë është sa në Tiranë që të themi me dignitet, po provojmë roshnicat e kolonjës? Kur duash mos e, kemi probleme të kolonjës, dhe qa zemre kanë kolonjarët e kolonjarët. Po, që bëhet nga kolonja? Tani bjeshi, punë. Bjeshi, edhe në Tiranë bjeshi. Do luaj me kineman, me fjalët, me personajin, me muzikën? Me fjalët. Me fjalët. Përshëndesim edhe kryetarin e Rioni Sajnë që kemi shok të mirë, që do t'i them pas e emisionit na mori kolonja në program. Ne provojmë tani me fjalët, uroj që t'jetë shumë e thjeshtë. 10 sekonda, 7 fjalë që nisin me se, si sërmi, vdesi njërzit për unaza sërm. 3, 2, 1, pa që fatë kolonja? Setë, sërmë, sërbi. Kujdes me fjalët, mbaj e gojën. Sërmë, setë. Qëfar the? Seti, selbi, sërmi. E po, sekondat kanë baruar. E po, njërë nga vjen kolonja që të bëjë nuk ka fatë, të përshëndesë dashur. Gjithë të mirat, shëndet, shëndet, shëndet. Sa u lumturova kur pash
Botimin Elvira Donës, yjet nuk vishen kështu. Botim nga shtëpia botuese Pegi, një dramë rënqese e vajzave, duhet ta lexoni patjetër. Këtë mundësi ja jep Pegi për ta sjellë në bibliotekën tuaj Elvira Donës, I love you. Tigri Tigri nga Ombra GVG, një tjetër botim që mund vi në bibliotekën tënde, dhe Dita e 7 nga Albas. Janë të treja librat që duat ju a jap tani në bibliotekat personale. Faleminderit shumë edhe La Gjoja, kuponi 2000 lekë të reja, brenda kalas të Tiranës, erit për shëndes. Faleminderit Dr. Smile, busqesha juaj meret e gjitha në bështetjet, suportimin, por edhe profesionalizmin e Dr. Smile, 5000 lekë të reja, 50000 lekë të vjetra, Jonathan të për shëndes. Faleminderit shumë edhe, pasi nuk e di, ma dhe nuk do t'i përmënda ato dy që do t'vinë tani pas telefonatës ose gjatë telefonatës. Alo! Alo, përshëndetje. Mirë që erdhe se kisha aq shumë falënderime sa që kisha nevoj për dikë në krah. Tani je ti në krahun tim, me kë po flas? Me Dorina nga Elbasani. Dorina, si je ti? Mirë, si jeni juve. Më duke shumë radiofonike, a ke bërë ndonjëherë radio në jetën tënde? Jo, asnjëherë. A do doje të kishe një emision në radio? Pse jo? Pse jo? Mirë, tani me që erdhe Dori, mund të them që ti dhe mikeshat pas teje apo miqt pas teje, po ashtu mund të marrin dhurat një kupon 50 euro nga Olsi Hair System, produkte fantastike kozmetike të jashtëzakonshme, po ashtu mund të marrin një kupon edhe nga Medex trajtime estetike Relaxi, nëse klasi mbretërore shia juaj me patjetër mund të jetë Medex. Tani, me që të kam bashkë prezantuese, do më falësh disa sekonda nga jeta jote? Patjetër. Të dëgjojmë këngën e transformuar, loja e cila gjithmonë më shumë ka marrosur publikun. Kënga e transformuar është kjo, dëgjoje. Stop! Çfarë regjie? Është artist, këngëtar, shqiptar. Patë ndonjë ide? Të lutem, a i sa doli si tingull, unë thashë që ti do e thua që është? Jo, se gjej do të mund të lojën e fjallët? Jo, nuk mundesh. Pa tjetër që po, për 10 sekonda, e dashur Dori, do më thua 7 fjallë që nisin me qe si qeramika. Nga sërmi, shkojmë të qeramika, nuk e di që pas ka mësot. 3, prit, 3, 2, 1, pa që fatë? Qen, qese, qep, qelim, qeska... Qerosi, qeramika, qenet. Stop, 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 stop. Ua, duar trokitje shpejt urgent për gocën e cira me sa duket, mund të jetë edhe një hipopiste, you know, man, a i shpejt sa i tha. E, ke fituar? Të lutëm, ule zërin e televizori dhe më dëgjo vetëm nga telefoni. Po. Kur do vish në Tiran në shpytja që ne kemi? Besoj në fund javë. Besoj në fund javë. Atere, më konfirmo pak regjia, mund t'japë, po, ke një kupon 50 euro nga Olsi Hair System, do t'marësh produkte kozmetike atje, që të duash ti, në vlerën e 50 euro. Për qafime, gjithë të mirat, të presim në fund javë. E dashur redaksia pas xhamit të hekurt të komunikimit, më njoftoni pak në kufje dhuratat që do të më duhet të kem sot në fokus e di marsi këtë punë shpejt e shpejt. Alo, përshëndetje. Telefonata është gati? Alo, përshëndetje. Të lutem më dëgjo nga telefoni dhe jo nga televizori. Një mik ka ardhur në studio e ka emrin? Albania nga Durrësi. Si është koha në Durrës, shi në Durrës, apo? Shi. Shi, Ermal. Fatbar, ti qëfar bërë mjetën të ndepunon, studion, dashuron, i martuar, i divorcuar, me fmi, pa fmi? Me fmi, i martuar, në pun. A, gjithë të mirat i kam një jetë, thuaj. Po. Sa fmi ke? Dy. I pa që me jetë? Kemi një djal, një vajz, dy vajza, dy djem? I tune i gopë. Oke, i pa që me jetë. Me qëfar do të luaj, me fjalët, me personajin, me filmat, apo me këngën? Me fjalët. Me fjalët. Ndërko, me që na vjen nga Durrësi dhe ja ku është Durrësi për 20 minuta erdhëm me makinë, më lejo të shojmë pak 3 filmat në ekran, do të luaj me fjalët, unë e kam zgjedhur fjalën tënde, por dua që edhe ata që do të vinë pas teje të shojnë 3 sekuenca të reja filmike sepse janë filma të rinj. I shojmë tani në ekran. Jepi regjia.
Okay. Do të vazhdoj me fjalët, më respektove, të respektova, për 10 sekonda do më thua 7 fjalë që nisi me shi, si shiu, qamet, vla, na mbyti shiu. 3, 2, prit, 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 3, 2, 1, hajde! Shiu, si, si, asos. Si, si? Stop! Qëpar ishte fjala e dytë? Ore, po pse jeni kaq mistrec, jeni bërë gjithë njerëz mistrec. Fjala e dytë ishte? Si jo nuk, as nuk se me nështë e thashtë. E, mirë, s'ka gjë, të përshëndes, gjithë të mirat, faleminderit për telefonatën, gjithë të mirat. Ndërko, më lejonit, ju them që do të kemi pas pak një vajzë shumë të mirë. Një qikë e cila në ndjek tani nga Amerika, është dashuruar shumë me ushime tradicionale, edhe ka marë përsipër që të marri më të mirën nga ushime tradicionale shqiptare, dhe t'ja qoja Amerikanve në New York, unë përsho në Skype tani e përshëndes, që në ka jetëgoni shumë solare në këtë fremin e mbetur për balë ekranit tim. Telefonata është gati, alo, përshëndetje. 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 Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mëngjes, me kë po flasë? Alo? Urdëro. Mirë mëngjes, me kë po flasë? Po e më Ermal tani mos bëkshu shakarash. Je në studio, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Je në studio, mirë se erdhe në program. Mirë se ju gjitëm. Të lutem shumë, më dëgjo vetëm nga telefoni, mos më dëgjo nga televizori. Po, po, po. Tani unë të ngacmova pak të thash mirë mëngjes, po a mund të di çfarë ore je zhuar sot? Sot jam zhuar në orën 7. Në orën 7, zakonisht në orën 7 zhosh, apo ke orare të ndryshme? Si ashtu si që kemi punë, të ashtu si zhjohë. E kuptova, e kuptova. Pra, në dhemi të punë. E kuptova, për shkak të punë, zhjohë erët. Do të luaj me fjalët, me kineman, me personajin, apo me këngën? Me fjalët, me fjalët. Po që bëni këshu gjithë me fjalët. Dëgjoj njërë këtë këngëtarin, se nuk të gjene keqa nga Ermal Peçi. Dëgjoj e pak këtë këngëtarin. Dëgjoj e. Dëgjoj e. A, sa e thjeshtë është? As një idea? Mos ndoshta Sherif Merdani? Jo, nuk është indjeri Sherif Merdani, do të luajmë për 10 sekonda me fjalët që doje, do më thua 7 fjalë që nisin me lo, si lopa, 3, 2, 1, pa që fatë. Lokomotiva, lopata, lola, lopa, lori. Po pse, e more me kaq energji dhe pastaj u blokove. Kë ke në shtëpi që të penalizonë emocionet? Vajza, vajza. O vajza tani, të keqen o vajza tani, mos emocionoh kështu mamin. Të përshëndes, gjithë të mira, të falinderit shumë për telefonatën. Do të presim edhe një tjetër në studio. Më duket se bëjmë një bas publik tani, çuna si mendoni, po, që do fitoj. Alo? Alo, përshëndetje. Si e? Mirë, juve mirë, Daniela nga Tirana. O Daniela, po si e o Daniela? Mirë, ju e së të gadoni. Në cilën lagje të Tiranës jeton, Daniela? Në rrugën e Elbasanit. Mirë, lagje e mirë, ndërtesat e reja janë aty, investimet e reja. Qfar të përqenë? Më shumë dhe më pak nga Tirana. Je sinqert ma thuash? Gjëja e parë që të pëlqen. Që më pëlqen, që nuk më pëlqen për për një. A, që shenë këti. Trafiku të anëzin jetën. Po. Edhe jemi të gjithë në fakt që për të shkua nga një vënd të tjetëri një orë në trafik o nëne. Po, gjëja që të pëlqen më shumë? Që më pëlqen mundësit. Kush? Mundësit që mund të kryoj. A, e kuptova, më pëlqen optika jote. Ti e studente? Studion? Jo nuk jam studente. Okej, je gjimnaziste, je një mami, je një gocë pa shkollë, më thuaj. Jam një mami. Je një mami, një vajzë apo një djali? Dy të mjave. O, ti e pa shme jetë. Nga zëri mu duke 20 vjeqe, pra ndaj po të nga smoja, po tani të lutem shumë e martha, unë jam grua e martuar. E lash! Jo, jam martuar.
Bë, me çfarë do të luaj? Me fjalët, me personazhin, me filmat, me këngën? Me fjalët. Me fjalët. A ti heqim gjitha lojrat e tjera vetëm me fjalët. Nesër nuk ka loj me fjalë. Dëgjo, ky këngëtari që thua ti, është një nga më të mirët që ne kemi. Si mundet të mos e gjeni? A i ka zërin tipik? Nuk e di. Po dëgjo edhe njërë se, o e gjenë, sot o s'ka, jepi pak, jepi regjia, dëgjoje. Të lutem, më thuaj që e gjete. Flori Mamajesi? Po, po, Flori Mamajesi. Po, unë po prisat më thoje, Ermal është Aleksandër Gjoka. Si nuk e gjeti asë njëri që është Aleksandër Gjoka? Zbuloje u gjentë regjia që është Aleksandër Gjoka. Po, e kishe në mëndje të nxirje nga mëndja. Dëgjoje regjia, urgjia. E gjete, për zotin, e gjete. Faleminderit se e meriton një mësuse tani të marrë një. Ti meriton këto tre libra që ka në dorë, unë besoj dhe uroj dhe do doja shumë të lexoje, por dua të t'i jap dita e 7 nga shtëpia botuese Albas 1, dua të t'i jap Tigri Tigri nga shtëpia botuese Ombra GVG 2, dua t'i jap edhe një libër tjetër po fantastik, yjet nuk vishën kështu nga Elvira Dones, nga shtëpia botuese Pegi. Këto janë të tua, ti gëzosh. Të falenderoj shumë, shumë falenderit. Do t'a provoj edhe me fjalët, apo mund t'i kështë e lumtur tani? Jo, të luaj me fjalët, dhe kështë shumë dëshirë. Hajde, provojmë, të qaj e saj njeri mirë që jam. Uaj, shiko, mami për mamin. Edhe neve për ndaj ju ndjekin gjithmonë. E, dieta i mua betë. Mami për mamin, për 10 sekonda dhe më thua 7 fjallë që nisin me ma si mami. 3, 2, 1, hajde. Mali, ma... Lëre më mirë ka që i fitove libra atik, jeto e lungtur, gjithë të mirat. Faleminderit, më njoftoni sapë që publicitare kam në kufje, do t'jemi... Pas pak me një lidhje të drejtë për drejtë me New Yorkun, do të përshëndetemi me publikun, apo do të japim shansin edhe telefonatës, po, që me zi po përret. Alo? Mirë mrama. Mirë mëngjes. Jam nga Shkoda. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, këtë këtë këna... Po, si janë, dhe që në kam brëmje këtë është, sa po doli djeli? Në fakt ti e dashur, je më shumë zonje mëngjeseve, apo të pëlqejnë pas ditet? Po një zut më qu, se du të me dalë pun. Jo, dakor, se puna në mban të gjallë, po a të pëlqejnë zimet e hershme për shëmbull, apo doj që po të lënë të flesh dhe në orë 11? Ja, me punu. Cila është puna që ke dash gjithmonë me banë njëtën tate? Unë edukatore. Dhe vazhdo një edukatore? Po. Më lejo të dërgoj duar trokitje pa fund se ke një profesion ashtë të mirë dhe ashtë të rëpsishëm, shtu që në lejo të dërgojnë për qatime nga Tirana. Zysha ime, me qëfar do të luajmë? Po me fjatë fundushe, më fakte dhe atë... Aleksandër Gjokë, në? Kishë Aleksandërin. E kishe gjetë? Kur sashe, e kërën, lore ti... Po tani masollën këtu, nuk e mbaja më. Aleksandër Gjoka, si mund gatrohet. Për 10 sekonda do të luaj me 7 fjalë që nisin me za, si zani, që ndrojmë në Shkodër, zani, kënga shumë e bukur e Lajdës. 3, 2, 1, pa çfat? Zarf, zani, zanore, zamira, zalosh, zadrim, zamir. O zysha, o mendova... Mendova që do fitoje se më përqeu... I tha të shtata? I tha të shtata, po? Zysha? Zysha? Po zëmë. Kur do vish në Tiran? Po fundi avë të vijunë. Nëse do vish në fundi avë, do të qoj të relaksojesh, të bësh disa masaje relaksuse tek Medex, që gjithë lodhja e Shkodrës, e javës, të shplodhesh tek Medex. Ta gëzosh gjithë të mirat, faleminderit për telefonatën.
do të shkëputemi tani, kemi pak publicitet dhe rikthehemi drejt për drejt me një çik që do e dashuroni fort nga New Yorku. Pas pak në ABC pasdites. Mos u largoni, rikthehemi.